Ke u rrit në shpijën e tyre. Njona o frika ndaj Allahut. Mirëpo, frika ndaj Allahut e ka bo që mos mi harru të mirat që njerëzit t'i bën. E me jau kthy me të keqe. Për këtë, Jusufi a.s. iki prej sajna. Mirëpo, e pranon Jusufi a.s. Se mos t'ish konën që Allah azze ue xhel e ka mbrojt, nuk do të ishte i sigurt a do të mund të shpëtoje prej asaj fitnes. Se është shumë fitne e rëndë. Do me thonë, këtu shifet, do me thonë, sjellja e tina me disa tjera kategori të njerëzve. Në fund, kur Allah azze ue xhel ja mledhi të gjithë familjen, ja pruni babën, edhe vllaznit, edhe nonën, Çka i tha vllaznive të? Krejt fajin ja gjujti, shejtan. Shejtan. Shife çfarë sjellje. Merre me mend ti çka kishmi bo na.